Britania, Franca dhe Shtetet e Bashkuara kritikuan ashpër Rusinë për veprimet e saj në Siri. Këshilli i Sigurimit i Kombeve të Bashkuara u mblodh të dielën në një mbledhje urgjente pasi fushata e bombardimeve në Alepo të Sirisë mori një hovë më të madh. Ajo çfarë po bën Rusia nuk është antiterrorizëm, është barbarizëm, tha ambasadorja e SBA-s në OKB Samantha Power. Regjimi sirian ka nisur javën e kaluar një ofensivë të re në Alepo, në qytetin ku vazhdojnë të jetojnë rreth 275.000 njerëz. Ambasadori rus në OKB Vitali Churkin tha se forcat siriane po bëjnë përpjekje të largojnë terroristët nga Alepo. Ai nuk përmendi përfshirjen e forcave ruse në bombardimet ajrore. Më 19 shtator u prish dhe armëpushimi një javor në Siri ndërmjetësuar nga SBA-ja dhe Rusia. Forcat qeveritare dhe ato rebele kanë akuzuar njëra tjetrën për shkeljet e tij.